është një ndryshim këtu fare, mendje ke primare. Zoti Krashi është gjë tjetër. Për më tepër që është diaspora. Gjithsesi zoti Krashi besoi ka elektoratin e vet, kështu që do ta ketë. Po nis nga fundi Lisandri. Dhe në fund do nxjerr edhe konkluzionin tim ose po e nis me kret të përmbysur që quhet analizën. Kreu i përmbysur është ruar. Ajo protest, njerë duhet të jemi të sinqert. Dhe për mendimin tim, ka të drejt, po duhet të jemi të sinqert në artikulim. Ajo protest u bë për Sali Berisha. Dhe çdo që është bërë deri tani, dhe që do bëhet, po bëhet. Dhe me zoti Tritan Shej, për shembull, është më i sinqert. Kur e vë të parin zotin Berisha. Sepse është lideri këtyre, është kryetari këtyre, i bërë zyrtarisht edhe kryetari opozitës, domethënë dhe de jure që quhet, i cili është në një arrest për nga një gjykat, nga një prokurori që këta se njohin. E quajnë? Jo, jo, jo. Skap. Po prit, po mos mos më ndër. Se njohin është fjalë rënd, se njohin. Po tani këtu. Më keq se njihni, më quajnë organizat kriminale. Jo, jo, jo. Ora un po flas për Berishën, nuk po flas për ty. Mbajt në arrest pa patur akuzë, pa u thirr një herë me i thënë zotëri atë. Po pra, ndërtimi gjoja. Do të thënë të cilën të cilën akuzojnë se po i bie në qafë. E faktojmë se. Mos, shiko. Të cilës po i thon, domethënë, nuk është çështja e tij. Çështja është e kapur nga Rama, nga mafia ndërkombëtare, organizatë kriminale, në këtë kuptim e kisha. Jemi skeptik. Tani, kjo është kauza e vërtet. Si që ka qënë atere për Fatos Nano. Kur e futi në ishte Zotin Berisha. Për burë politik, le themi, pa. Dhe socialistët atë mbanin kauz deri sa pasaj dodi 97-a e gjerët të tjera. Qështja është që ajo është një kauz që këta të gjithë e din që është ajo. Por çfarë ndodh? Ndodhë edhe njës nga fundi i ligjërimit të Lisandit dhe këta. Thonë, dhe këtu ka një hipokrizit madhe. Dhe nuk ju, nuk në gjitë. Nuk në gjitë, prandaj dhe nuk frymëzojnë dhe nuk ka të, nuk ka tharmin e gjitha kjo. Se këta thonë që duam qeveri teknike për ato që tha Lisandri, e thanë dhe pas zgjedhjeve në marë, mos ndry administrata, ato rrugët, çfarë bën. Ne kemi legjitime ato. Jo. E kërkon edhe ose po deri ka kush është hipokrizia? Jo, janë legjitime. Në votat numërohen sa. Për ato kërkesa, për un jam i asaj që këtu është kapur vota, është një rreth vicios dhe këtu bëhen zgjedhjet janë tavolinë, është formale. Është formalitet çdo gjë. Pa ta kfusim këtë tani, ligjë. Po pra, tani kush është hipokrizia mos Lisandër? Do jam dakord me atë. Un jam më partizan i di kjo, ndashtu un jam më partizan i asaj që duhet ndryshuar. Zonat zgjedhore, votimi elektronik. Ore ka mundsi moshavitar të votojnë Lisandrin, mos të fusë njëri. Votojnë emrin në fund ditës. Tani çfarë ndodh? Ndodh që këta e kishin dhe kushtetuta prandaj e lë kodin zgjedhor, e lë që të jap fuqi opozitës. Që Edi Rama mos e bëjë se Edi Rama s'e ka fshehur asnjëherë që e do kështu siç e ka. Asnjëherë s'e ka fshehur. Vajti e bëri me Sali Berishën 2008 dhe gjithmonë ka thënë shumë i mirë, unë këtë dua. Bile s'ka ndërryre, është bërë dhe keqë me mbaloma, keqë e më keqë. Qështja është që këta atë ditë në atë seancë nuk po flasë për lisat e mbyllura, hajtë më po e që këto. Këta njerë nuk mbrojtën asë koalicionet. Vetëm e t'i vini në zjarin, vetëm nuk kam asë diaspor, asë gjë, le që atë e kështë edhe në kushtetuse, asë kushtetuse s'ka, se kur ju vjen veza këta kushtetuse në quajnë të kapu, apo ja? Asë kushtetuse s'ka, asë gjë s'ka dhe këtu do vijet kë kod zgjedhor. Ndryshe nuk bëhet. Dhe le ta mbante faturën e Dirama. Pra, po thua që zjarrit ishte korrik. Se prapë të vjetrin vajtën. Se çfarë fituan? Dhe për çfarë bën? I heqin gjitha këto. Bën marrveshje, e votuan bashkë. Ma ka thënë Damian Gjiknuri, morëm më shumë se ç'prisim, se ishim bërë gati të lëshonim jo ca më shumë zona zgjedhore etj etj. Unë mendoj këtë gjë. Tani, nuk është serioze. Tani, jo, po më lë. Tango kërcej dyshë fol. Atë përqeva në pjesën e parë të bisedës, po më lësh lutem. Kërcej dyshë tango, tani, nuk është se bën njëra pal. Po prit pra, jo po se keni fol. Unë kam gjysmëmore s'kan folur 300 korë. Dhe un jam i sinqert, ta them sinqerisht, dhe do t'ja nxjerr dhe kokën. Kush është hipokrizia? Pjesë të pëlqen. Hipokrizia është që aty mbi tavolinë atë natë, se janë dy deputetë